Ismaili, porta bosh, porta bosh. Kombëtarja shqiptare mori një humbje të pameritur ndaj Turqisë në Stamboll, që e la të jashtë evropianit të vitit ardhshëm. Trajneri Reja në një intervistë për Digital pas përfundimit të ndeshjes nuk e fshehu zhgënjimin e tij për rezultatin në fundin e saj, por jo për lojën e shfaqur nga skuadra. Nuk jam i zhgënjur për lojën që bëm, pasi luajtëm në mënyrë perfekte, por patëm disa mundësi shënimi dhe nuk e shfrytëzuam duke lënë ndeshjen të hapur. Është një mëkat që humbëm në minutën e 90, pasi jam i bindur që nuk e merituam këtë rezultat. Humbëm një rast shumë të mirë, pasi me 3 pikë do të mund tentonim me europianin. Të gjithë djemt, ashtu si dhe populli shqiptar, janë të mërzitur, por duhet shohim përpara. Nuk e meritonim të mbisnim. Besoj se kemi bërë një ndeshje të mirë, një ndeshje vështirë, e dinim që ishte e vështirë. Patëm rastet e tona, po duhet të shfrytëzonim më mirë. E pasaj e në minutët e fundit të ngrëm golin që se meritonim. Fatin se kishim sonte në Anton dhe kishim mundësit për të fituar ndeshjen, edhe në fund në humbim. Besoj se ekipi bëri një paraqitje se kishim programuar ndeshjen dhe tani duhet mendojmë për ndeshjen e tanë. Jemi gjithë mërzitur, po futbolli ka dhe këto gjëra. Fatkesisht jemi shumë të mërzitur për rezultatin, sepse siç është klasifikimi, sot na duheshin patjetër 3 pikët. Por futbolli është i tillë që të ndeshkon në rënd, siç na ndodhi sot. Ekipi ka luajtur shumë mirë. Kishte nevojë për mua në minutat e fundit, nuk e ndihmova. Vjen shumë gjuna, mërzitur komplet. Shpresoj ta t'i dalim tani ndeshjen në radhësh. Nga desha besoj se gjithënim jemi shumë veten shumë zhgënjur nga humbja, dhe më thonë, dhe të mërzitun, se kemi pas me të vërtet mundësi me fitu ndeshën dhe kemi meritu plotësisht. Kombëtarja shqiptare shënoi këtë humbje të pamerituar në fundin e sfidës, kur pësoi edhe golin nga skuadra turke, ndërkohë që sfidën e radhës atë ndaj Moldavisë do ta luajë ditën e hënë, sfidë kjo që do të transmetohet në platformën Digital. O di Seroshi! Jo! Jo, nuk e besoj! Shansi 120% shako.